Shqërëfimet nga nënat për bijtë të tyre. Fjalla të jepë ka qenë hajse shihemi. Në dhe mos o pamë. Gjini, me folë vërtetën, ka qenë shumë djalë i mirë. Karakterin e ka pas shumë të fortë. I urtë ka qenë, punëtor, i sjellshëm. Çfarë raporti ki pas ti me ta? Raporti kam pas shumë të mira me ta. Se ndihmën më të madhe kam pas prej tij. Më ka ndihmu në çdo ku kam pas nevojë, e kam pas për krah. Kështu që më nganë shumë. Pra se të fillon të lufta ka pas edhe demonstrata, ka pas... Po, ka marrë pjesë. Ka marrë pjesë edhe kanë rra policia. E kanë rra. Më thanë aty baba një shoqës sa dritë për ta kanë rritë duka gjenë policia. Edhe shkova në shtëpi, pitham duka gjenë. Po shtë ka rrinë unë ta për kush. Thash, thash, bluzën, thash, po shatë të kishën pasër në zvetë. Kështu ka marrë pjesë, ku nuk të aktivist. Ku ka bo, dishka në demonstrat, dishka i ka marrë pjesë gjithë ku. Se që ka frigu. A i kish dëshirë dhe më shku. Kështu që unë s'ko mujtë me nalë kur ata. Ka vendosë që ma herët, ka shku në natën, ka dalë, po nuk e së më tregojke se kush ka i ke. A i veç ka fillu, më kyqë, po unë se po më ditë. Ko na dëvun prej shtëpiave policia serbe, na ikem për Shqipëri. Edhe aty tha, unë do të kthejna në Kosovë, edhe do të bashkan gjithë në ushtërisë, qëllimtarët Kosovës. Kështu që nuk pat nevojë më kthy, më inkuadru në Krum. Pastaj shkoj në Vllanë në stërvitje, edhe shkoj në Koshare, ku ishte lufta më e ashpra. Po që në anë kisha frikë, po se kom di që do të ndodhte kjo. Po prap jam krenare. Jam krenare si për Duheqin, si për gjithë tjerë që kanë ra për lojën e Kosovës. Lajmin e mora, ishim në Dors, në Gzim Rama, erdhën me Miftar Ziben, edhe me disa ushtarë, erdhën atje po ishim vendosën, edhe më thanë, jo që më thanë me njerë kështu, po njerë kështu derisa më kanë kuptu çfarë karakteri kam, edhe më thanë që ta i kemi fotografit e një ushtari, ta është i vranë. Edhe i morë të fotografi, 3 fotografit, pishikoj kështu, edhe hala pa mirë fotografit, më thanë, bënë të në porta se me më duka gjenë vula. Tash helikoft, këto i ka lufta. Ta mundesh marrë tha në morg në Tiranë, me pa ku famën, thash po. Shkum atje, identifikun që është Dugagjini. Ai babës kishte. Atër unë e luqa rolin edhe babës edhe të nonës, kështu që vdesht me shku vetë. Se djalin kisha ma të ri, nuk kisha qef me tregu djali se është Dugagjini, e shkova vetë.
edhe identifikova që vetër duke e qini. Po, vështirë është me pa trupin. Pastaj borosëm pas 5 ditëve kena borosë në Tiranë. Se me 25 ka ndru jetë, me 29 më ka ardhë lajmi, kështu me 30 prill kena borosë. Me shok, vetëm me Bujar Gulloxhanin ka bisedu, edhe Mustaf Kastratin, Artan Hazirin, me ata të më kanë tregu, masi jemi taku mas luftës, ku jemi këthin Kosovë, më kanë tregu se çfarë konë, çka ka bo, që ka luftu, çka kanë bo gjatë luftimeve. Dhe kështu që fjalë mira shumë kanë thonë për ta. Fjallë ati e punë ka qenë hajtë se shihemi. Në dhe mos u pam. E kom pa herë në fundit pra 9 viteve. E kom pa ndër edhe mos, jo. Gjeria pa djalin është pak e vështirë, po prap krenari është krenari se pa luft, pa derë gjak, nuk vjen lëria. Se që vështirë është. Shumë vështirë. O këthim pas 19 mujve, i pëm eshtë në të këto, në forëtet e qytetit. Mas disa viteve qume në Koshare. Shumë janë të vështira, se njëherë vëroset njëri, po 3 herë është shumë vështira. Po ma letë e kam tash, se çdo vit që përkujtohen, janë gjithë në të bashku aty. Kur ishte këtu në Gjakov, se cili që kish ato të vetat, një 3-7 që kish dëshmorët e vetë, këta kishin një 3-8 që kishin Koshare, ata nuk vishin vizita këtu, so që vendosëm i që atje, është shumë ma mirë. Sa krenaria që dhimbje është, po, inshallah hecin pak për para, bëhet pak ma mirë, se deshtash nuk po shihen fort sukseset. Sa o ka shkon në vit drejt amaneti i atyne që derdhin gjakun? Vit drejt, s'po disha me thonë, se nuk po shihen fort diçka, i kanë fillu me lonë bastore. Jo që shokon në fillim mas luftës, në vizita, gjithkohon shkojshim, tash jo. Dogo që i harun. Besoj që me kalime kohës, historia shkun për ta, ata nuk harron, po se nuk kërkojmë na diçka ma tepër përveç respektit. Asgjë tjetër. Rrëfimen nga nënat për bijtë të tyre.